Mirëmëngjesi. Lagje më lagje, rrugë më rrugë, këtu nga Partizani i Panjohur drejt rrugës Tefta Tashko, Hoxha Tasim, për të dëgjuar qytetarët, për të folur si mund ta bëjmë Tiranën edhe më të mirë bashkë, për të diskutuar për çfarë duhet të ndryshojmë, çfarë duhet të përmirësojmë dhe çfarë duhet gjithashtu të mbajmë. Bashkë do të jemi sy më sy, derë më derë, për të folur për Tiranën, për një Tiranë që dëgjon, për një Tiranë që kujdeset. Përshëndetje! Si u ndive? Përshëndetje, mirë. Jam shoku babi tatun Denisit, kam Oh, kena pas kënaqësi, Dionis, kënaqësi. Po, Dionis, kemi më pas nostalgji. pi kafe, Ashtu Për këtu zotin. te lagja. E ka pas dhe baba i shok se më i vjetë baba, po dhe unë shok për i babës. Si ke kalamajti? I kam mirë, Tu është faleminderit. Shumë faleminderit, faleminderit. Faleminderit, Rob. Puna është sot? Çdo gjë mirë? Po, qefi. Duke mos e notë ku kileti, sa të notë. Fik fare. Sa shumë histori kemi të fotos Skënderbeu. Që kur ka filluar ta? Po qa thua, po që fëmijë i vogël, pak i me sa mbaj mend. Kam pas nejtë shumë aty te libreria, gjithkohë ju të Po do vije aty. Shumë mirë, ka lezet, ka lezet. Tu do bëhet edhe shumë bukur, edhe, po, do riorganizohet komplet sheshi Avni Rustemi. Te pazari, pafshim, pafshim, faleminderit. Tu vje gjithë zona. Tash i këshu je gjithkohës, po? Po, me qeleshen? A, po pas ka lezet. Si po ecën, kështu pak oke, po fillimi. Ja ju mirëpresim dhe juve. Faleminderit. Rastësia mos e mboni këtu në rrugë, ju uroj gjithë të mirat, fitoren po e po. Do bëjmë punë të mirë në ditë, rosh. Të priftë të marrë, inshallah. Mëngjesi. Mirëmëngjes. Përshëndetje, kështu rastësisht. Si je? Mirë, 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 kalofshi mirë. Shumë faleminderit. Duve si keni qenë, si po ecën?